Titullit kryesor të gazetave e marrë 3 prill 2018, Gazeta Panorama. Kredit nga enti banesave, familjet që u falen detyrimet, flet deputetja e PS-s, relatorja e projekt ligjit për shtrehimin Vasilika Hysi, lehtësia dhe për ushtarakët dhe ishushtarakët si dhe kategorive të tjera në pamundësi financiare. E quajtja e Enverisë, Gjufi përgjigjet Tufës, gënjen si deri e më akuzon me dokumentet e Beogradit. Polemika për kampin e Tepelenës zbulohet dokumenti i CIA-s, komandanti përdhunon vajzat. Zbardhen dëshmitë të arrestuarve, Basha bën thirrje për mosbindje civile, biznesi kundër dhunës, opozita do bllokojmë rrugët. Protesta për teatrin, Drenika, ramat në alert të qetë, aktorit duhet të flasë presidenti. Dyshimet varin veten dy fëmijë, 12 dhe 14 vjeç në Vlorë dhe Sarandë. Osteoporozat e të moshuarit ja 3 mënyrat e kurimit. Po mbytemi, s'kam më kohë, zbulohet letra me mesazhin misterioz, varka në Zvërnec. Jemi të gjithë kuksian, në vitin e 5 pushtetin e Shqipërit shmendet dhe bie. Shekulli, Rama gënjen për të arrestuarit, protestat arrestuarit e kuksit pa krime, tesra partish dhe një fshesare egjiptian. Vion protesta për lirimin e të arrestuarve, shoqërohet dhe studiuese amerikane. Të arrestuarit kundërshtojnë prokurorët, ndërsa procedohen penalisht dhe 8 aktivistë të shoqërisë civile. Protesta, artistët e teatrit bashk të vrasin frikën, artistët e teatrit u bashkojnë protestuesve të rrugës së kombit të drejtëria e policisë, thirrje qytetarve dhe artistëve. Protesta, Basha, mosbindje civile, bllokoni rrugët dhe mos paguani taksat. Shkodër, 27 vjeçari i dehur vret shokun e ngushtë. Kol Fermosi, 28 vjeç nga Toplana, ka humbur jetën pas një sherri. Kristian Shkambi e goditi disa herë me thik jashtë lokalit ku po pinin. Bulqiz, shkuan ti grabisnin shtëpinë, të rinj shfaqsohen, ndeshëm të flinim. Rruga e kombit, taks për qytetarët apo për taksidarët. Kosovë, Haradinaj i përgjigjet Erdoganit, nuk të lejoj të përzihesh në punën tona. Irlis Buzo, studentët paguajnë 700 euro për një provim, pedagogët mbrohen politikisht. Studenti informatikës në Fakultetin e Shkencave të Natyrës akuzon pedagogët për korrupsion. Dekani nuk kam asnjë ankimim zyrtar dhe me prova. Vendimi, dokumentet, pse gjykata nuk i regjistroi zgjedhjet në FSHF. Gazeta Shqiptare, 11500 biznese të vogla si do zbatohet TVSH-ja. Drejtoria e tatimeve shpjegon procedurën e taksimit, ja dokumentet që duhen plotësuar. Ministria e Financave, qarkullim vjetor mbi 2 milion lekë në vit, duhet të fillojnë të mbajnë inventar, të marrin faturë tatimore për çdo blerje që bëjnë. Kompleksimi pervers i një proteste qytetare. Chatbots drejt një marrëdhënie mes palësh me audiencat. Taksa për rrugën e kombit, procedim avokatit, cënohet edhe liria e fjalës. Opozita e Bashkuar, Basha, mosbindje civile me të gjitha format. Protesta në Tiranë për lirimin e kuksianëve. Vret shokun me thik në zemër pas sherrit në lokal, prangoset 27 vjeçari i dehur. Qyteti që lejoi botimin medikime dekadente të Arapit, raporti Fullanit u desh ndryrja e shokut Enver që vëllimit mos shkonte te lexuesit. Si spiononin miqt njëri tjetrin, libri i ri i Kaloçit nxjerr të palarat. Viktimat e komunizmit zbardhet shkresa e PD-s për Gramoz Ruçin, 9 deputetët që u tërhoqën. Pagesa e kempit, jo më rikomisionim për fëmijët me autizëm, ja sa do të paguhen. Vendimet e vitit 97, emrat e 1462 pronarëve që do të kompensohen. Artistët në protest, Drenika për teatrin, ramat në lërë të qetë. Shqiptarja.com, vendimi ekstrem, PD-LSI shpallin mosbindjen civile, thirrje për anarki. Mbledhja e përbashkët, Basha dhe Kryemadhi thirrje për të mos paguar taksat, paralajmërojnë protestat. Berisha, Kuksi ndezi Shkëndijen, do përmbysim qeverinë. Protest para drejtorisë së policisë së Tiranës për lirimin e të arrestuarve të rrugës së kombit. Reagimi biznesit, shoqatave si përmarshësve kundër prishjes së investimeve me dhunë. Armand Duka i del në krah Skënderbeut, vendimi UEFA-s s'na detyron ne ta dënojmë. Kreu i FSHF-s dhe njëkohësisht edhe një nga sponsorët e klubit korçar deklaron haptazi se në Shqipëri rrugëtimet nuk do shkohen. Bashkia e Kamzës, Xhelal Mziu, 12 tendera të dyshimt, 7 i marrin 2 persona. Një tjetër vlonjat zhduket në det, mesazhi në shishe, amanet fëmijët. Pas Santo Imera, një tjetër person rezulton i zhdukur në rrethin e Vlorës. Policia gjen barkën dhe letrën në plazhin e Zvonecit. Studimi, Mati Dudesi, poeti panjohur shqiptar që shkruan te latinisht 4 shekuj më parë. Nga 1 prilli 11500 biznese të vogla në skemën e TVSH-s. Zjarr i madh te Sirikodra, flakat përpin dy magazina. Gazeta Dita, Çadra 2. Opozita njofton skenarin e mosbindjes civile dhe protestave në të gjithë vendin për të ngujuar në Tiranë. Emrat të akuzuarit e protestës me precedente më parshëm penal. 12 prej të dyshuarve kanë qenë të proceduar apo dënuar më parë për akuza si vjedhje, trafik droge, krime seksuale, armbajtje pa leje dhe kundërshtim policie. Të majtët nuk rrisin taksat por krijojnë sistem social. Refleksion në vargje dhe disa këshilla për qeverinë. Autizmi, biri im të kërkoj të falur që nuk jam i pavdekshëm, bisedë me logopeden, lidhja nëpërmjet hipertensionit dhe problemeve urinare si duhen trajtuar. Kur Enver Hoxha duart trokiste Vaçezelën në përvjetorin e lindjes, dy burra zhduken në det, njëri lë mesazh në shishe. Gazeta Tema, PD dhe LSI thirrje shqiptarëve për mosbindje civile, kërkojmë të mos paguhet asnjë taksë.
po DLSI në 2011 kërkuan të vendosej tarifa 9 euro në rrugën e kombit. Protesta e dhunshme tek rruga e kombit, flet Sali Lushaj, jam pishtari demokracisë, jap se shkova në Kalimash. Deputeti biznesmen i Lulzim Bashës përplaset me biznesmenët, jeni të hurit dhe të litarit kapitalist provincial. Antena brenda familjes, grigja e paqartë për mosbindjen civile. Greqia investuesi më i madh në Shqipëri, në vendin e dytë renditet Zvicra. Historia e panjore e koncesionit anuluar të lëndëve narkotike në Shqipërinë e vitit 1931. Mero Bazet, dakord si Kuksian, Andi Bushati, flak të Kalimashit, si alibi e mbrojtjes e biznesit. Ben Andoni, modifikimi piramidës, a do të qëndroj kohës? Mapo, Lëvizja, opozita kalon në mosbindje civile. PD dhe LSI bëhen bashkë me një aksion të ri politik. Basha, hapësira e vetme për të qëndruar në krah qytetarëve është mosbindja qytetare dhe kjo nis që këtë javë në krah të qytetarëve me mosbindjen qytetare. Me refuzimin jo vetëm të taksës së rrugës së kombit, por çdo takse tjetër që ka rritur Rama. Sot opozita do të zhvendoset në gjykat ku 23 protestuesi do të njihen me masën e sigurisë. Biznesi, tarifa është e nevojshme, por duhet dhe transparencë. Trafiku i drogës, policia shqiptare në Turqi përmet kananin. Vlorë, mesazh nga deti, po mbytem, nën Gjorgjia të kujdeset për fëmijët. Internet banking në Shqipëri, sfidat dhe përshtatje me rregullat europiane. Koment, marrëveshje me vende të tjera për shmangin e tatimit të dyfisht. Finalja e dialogut Kosovë-Serbi. Kosova i ka ngatruar miqtë dhe armiqtë. Rreziku i frymës bolçevike kundër biznesit dhe ekonomisë së tregut. Flakët shkrumbojnë magazinat tek rruga Silikodra. Lek Previzi, Enveri do na çonte në Siberi, çfarë ndodhi me kampin e Tepelenës? Panorama Sport, Juventus Real, zonja do hakmarrje, Sevilla Bayern, Henkes nuk vën bas për barazimin. Arbitrat në akuzë, Duka mos i stresoni, nuk ndryshon asgjë për zgjedhjen. Fino ka pezulluar ankimimin në kas. Presidenti FSHF Skënderbeu na penalizon të gjithëve, UEFA s'na detyron ta dënojmë. Derbi, Perisic presion Milanit, Interi ndalet. Skënderbeu, shkëmbi, dënim shokues, pse UEFA nuk e quan trukim humbjen e Sportingut. Flamurtari, Idrizi, duam kupën, ja plani rinovimeve. Partizani, trashi humb Laçin, dilema për Bardhin. Luftë trajnerësh në Kosovë, sulmohet Starova. Paraardhësi Bobi Teferonikeli, këtu vinë vetëm prej emrit dhe justifikohen. Sport Express. Yje dhe Akmarri në Torino luhet një duel gigantësh, vajtjet e çerekfinaleve në Champions League, Juve kërkon të fshi disfatën në rënd të Cardiffit, Reali synon të shpëtoj sezonin, Buffon Reali është më i fort, por ne kemi më shumë uri. Sevilla Bayern, Bayerni me mision sot kundër mallkimit spanjoll. Duka Skënderbeu ne kemi dënuar një herë. Vllaznia grupi i plot dhe llogari i Shkodranit tani besojnë. Partizani trashi mungon në Laç, Dalipi problem me Bolloku. Kosovë Starova ankohet para arsit të sulmonashpër. Golat shqiptar një hën kuqezi spektakël nga Xhaka dhe Vajushi. Planet Tirana dhe ardhmja në superiore, strategjia ndërtohet që tani. Thuajse i rikthyer mes më të mirëve, klubi Bardhë Blu është duke menduar dyfishimin e buxhetit, merkaton dhe fiksimin mbetë titullit.